ju me veprimin tuaj pas 8 janarit, duket sikur po ndikoni te ajo kriza e Partisë Demokratike, pra ky veprimi juaj po si ndikoi unë te kriza e Partisë Demokratike. Veprimi juaj do detyroj Partinë Demokratike të marrë një shëndrim. Dakor, po nëse do hyj në zgjedhje apo nuk do hyj, dhe nëse do hyj si do hyj. Jam dakor. Po të merrja një vendim të tillë në shtator, në tetor apo jo. Po do të ishin rrethana të tjera. A do ndikoja? Po do të pisohesh rrethanat. Ajo Partia Demokratike në krizë ishte apo jo? Mund të jetë për inat të Bashës, po shpall zgjedhje bashkiake që Basha do detyrohet të hyjë në zgjedhje, do të humb zgjedhjet. Po pse kush po e detyron ty? Po fakti që po shpall, po pse s'po bën kampionat të dikujt tjetër, po bën kampionat të këtij, se kështu intereson juve. Ky është perceptimi. Ju kështu intereson juve, po ky është perceptimi i gabuar. E para, e dyta, un po dëgjoj Bashën, Basha vetëm fiton nga kjo gjë. Me të gjithë optimizmin që ka. Do të thotë janë gati për zgjedhje. Fal, unë nuk hy këto çështje, po le të mos ketë më për gati të dalin qytetarë të pavarur të kandidojnë, lidhe ka kjo, si kanë partitë gati. Po nëse opozita thotë se jam gati për zgjedhje, do hyn prapë pa opozitë në zgjedhje. Po tani nuk e di unë se çfarë do bëjmë tani ne. Do ta lëmë Shqipërinë ndër sa opozitën. Po 30 vite ne kemi partë po pse do ta lëmë? Pse ta lëmë Shqipërinë ndër sa opozitën? Trinë që futen politikë. O zotri, një opozitë që do të vrasi veten. Një opozitë që s'do të bëj opozitë. Se do ta lëmë Shqipërinë dorë sa opozitën e. Le të dalin forca të reja, dalin njerëz të rinj, le të promovohen. Edhe po fituan tani, do fitojnë, erdhën prapë zgjedhjet lokale për një vit, janë zgjedhjet e tjera apo jo? Se ka mendu kur që Shqipëria do ta arrinte në këtë farë dirigje. Më është rritur shumë respekti për Ramizelin. Ta është rritur respekti për Ramizelin? Po, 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 ta themon. Po. Kur shqipoj, përgjithsisht të leadershipin e aktual. Këtu dëgjojmë prallat, që është tranzicionim, vota. Nuk marr pjesë në zgjedhje, iki nga zgjedhjet, zdua zgjedhje, vë brava, vë blinda, fus njerëz me... Të thot për tja demokratike që marrë... Fal, nuk ka rëndësime, nuk ka rëndësime. Edhe aji që shkonë atje me qekiq, nuk bë... Se kjo, a kupton? Donë, ku jemi ne? A ken ju një justifikim apo një arsye, sepse presidenti Erdogan nuk ju takoj ju? Nuk kam asë një arsye, asë të kemë në justifikim, asë kemë në një keqardhje. Pse sot ditën e kam pasë të mrekullueshme, duke filluar nga Skënderbeu në Lezhë, e më pas në Kruj, për të përfunduar këtu në studion tuaj. Ai ka qenë i ftuar i qeverisë në 17 janar, edhe është sjellë si i ftuar i saj. Askush nuk ka kërkuar takim me presidentin e Republikës, as nga protokolli i shtetit ton, as nga ambasadat tyre. Do kishin kërkuar takim, unë do bëja një sforcim për ta pritur, për ta respektuar, po për mua është e rëndësishme që ai të ketë kaluar sa më mirë.